nuk ka vizas me këtë raport. A është i pritshëm këtë raport për Kosovën? Po s'pa du të thëmë që natyrisht është lajmë jo i mirë për qytetarët e Republikës, që nuk ka liberalizim të vizave. Kosova ka mbetur vendi vetëm në Balkanin perëndimor pa liberalizim të vizave, po nuk mund të themi që një raport të tillë ka qenë i papritur, duke pasur parasysh mënyrën se si qeveria ka trajtuar çështjet që ndërlidhen me këtë aspekt të liberalizimit të vizave, veçanërisht te lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, te administrata më efikase shtetërore ka shikë këtyre çështjeve, te këto kritere që përmendën në atë në raportin e fundit, pra në raportin e tretë dhe final që quhet shtimi i numrit të gjykatësve te gjykata krimeve të rënda, pastaj te kushte që duhet Kosova të plotësojë, katër për cilave janë prioritare, si thuhet aty në raport, dhe gjitha këto kritere janë kritere të cilat e tregojnë nivelin në të, ose mungesën e luftës kundër korrupsionit dhe vullnetin politik të pushtetarëve që ta ndërmarrin me seriozitet këtë çështje. Pra qeveritë e Republikës së Kosovës, edhe kjo e fundit, po edhe ato të mëparshme, që prej shpallës së pavarësisë kanë qenë qeveritë të cilat jo që nuk e kanë luftuar korrupsionin, po kanë qenë qeveritë të cilat e kanë rritur tej mase dhe e kanë zgjeruar tej mase këtë korrupsion institucional, dhe i cili tash natyrisht që ka marrë për masa jashtëzakonisht shqetësuese. Ndërkohë shefi i zyrës së VEI-s në Kosovë Samuel Zhbogar ka thënë se këto kushte mund të përmbushen brenda disa javëve. Sa mund të jetë e besueshme se do të kalohen këto kushte së shpejti për të marrë liberalizimin e sa? Do të pasë parasysh që në këto kriterë që kërkohen nga Kosova, njëre për kriterëve që mendoj unë është më i qëndrueshmi, ose dy pak janë më të qëndrueshmit, dhe arsyet e vërteta pse Kosova trajtohet në këtë mënyrë, është lufta kundër korrupsionit, e cila këtu tash në këtë raport të fundit është shëndruar në disa hapa konkret që duhet të ndërmerren, veçanërisht ka shtyrë rasteve të korrupsionit, të sekuestrimit apo konfiskimit të pasurisë së paligjshme kështu me radhë, gjë për të cilat nënkuptojmë për ta përkthyer në një gjumë më të thjeshtë që pritet nga qeveria e Republikës së Kosovës ta hetojë dhe luftojë veten. Ose më saktësisht Isa Mustafa si kryeministër tash dhe Hashim Thaçi, i cili ishte kryeminist më herët, po që vazhdon të jetë një personi i fuqishëm në qeverinë e Republikës së Kosovës, kam besuar që përmes koncesioneve ndaj Serbisë dhe përmes një nështrimi politik që kam pasur ka shi institucioneve të bashkimit evropian, me gjithat do të përfitojnë diçka që ata kanë, ose kanë dashtë, kanë synuar që të paraqesin si përfitim të tyre. Pra kam pritur që do të kenë liberalizimin e viza në mënyrë që dalin para qytetarëve të Republikës. Pastaj thonë që ja, u asëllëm edhe këtë të mirë qytetarëve të Republikës. A mund të konsiderojmë si qëndrim diskriminuas ndaj qytetarëve të Kosovës këtë raport të Komisionit Evropian? Unë mendoj që në përgjithësi marrëdhënia që ka Kosova, në të cilën qeveria e Kosovës e ka futur Kosovën, është marrëdhënie diskriminuese dhe veçanërisht kjo shihet ka shi Serbisë.